Komisioni I rithemelimit nuk hyndot nëse linja e Partisë Demokratike Basha shpërfill ultimatumin e Berishës që skadon sot në mesnat. Kryeministri bashkëbisedon me qytetarët dhe thot se pret më shumë rezultate për skandalin e pagave. Situata në PD është qesharake. Rritën ndjeshëm infektimet nga koronavirus I 1236 raste të reja, ndërko në zyrat e shtetit nuk mund të punohet pa pasaport vaksinale. Shenjestra e sulmit me armë me një të vrarë dhe 4 të plagosur, dyshojt se ishte daja e viktimës, ende asnjë gjurmë nga autorët e krimit të rëndë. Trafiku I 119 kg kokainëve në kontejnerët e Banana King do të hetohet nga spak, dyshojt për një grup të strukturuar kriminalit. Ora 19 mbrëma. Ky është edicioni qendror I lajmeve në Vizion Plus. Pas titujve shkojmë me radhë. Antarët e Komisionit të Rithemelimit dështuan të hynë sot në selinë e Partisë Demokratike. Të gjitha dyert që ata tentuan të hapnin ishin të mbyllura. Në këto kushte deputeti Flamur Noka tha se për turpin e tij, Lulzim Basha e ka kthyer partinë në një burg të sigurisë së lartë. 5 deputetë Partisë Demokratike antarë të Komisionit të Rithemelimit nuk janë lejuar të hyjnë në selinë e Partisë Demokratike. Në mesditë, deputetët Flamur Noka, Edmond Spaho, Sorina Koti, Luan Baçi e Luciano Boçi erdhën në PD për zhvilluar një konferencë poshtyp, por dera kryesore nuk u hap për ta. Deputetët demokratë shkuan edhe tek dera anësore, e cila pak minuta para se të vinin ata ishte e hapur, por në momentin që Flamur Noka mbriti, edhe kjo derë u mbyll. Antarët e Komisionit të Rithemelimit tentuan edhe derën në fundit Partisë Demokratike. Atë të forumit rinor, por sërish, askush nuk I lejoi ata të hynin brenda. Pasi provuan çdo derë të Partisë Demokratike, Flamur Noka akuzoi Lulzim Bashën se ka shndëruar Selin në një burg të sigurisë së lartë. Gjithçka e blinduar, a thua se ka kthyer Partinë Demokratike në një burg të sigurisë lartë. Kjo është e turpshme, kjo është e neveritshme. Nuk ka paralajmëruar se kjo situatë merr fund të shtunën. Data 8 do të jetë një ditë që demokratët do të marrin frym lirisht. Jo nga qelit e Alcatrazit, por nga shtëpia e lirisë. Në 8 vjetor, Sali Berishat e mbështetësit e tij do të protestojnë në oborrin e Partisë Demokratike deri në largimin e Lulzim Bashës nga posti I kreut të PD-s. Pasi për ta, 43.385 demokratë vendosën në 18 vjetor shkarkimin e Lulzim Bashës. Dhe pakor pasi gjetit të mbyllura dyert e selisë së partisë, Komisioni I Rithemelimit të saj paralajmëroi Lulzim Bashën se kjo situatë do të marë fund më 8 janar. Në një deklarat në vizohet se Basha do të marë përgjigjen e merituar për shëndërimin e selisë Partisë Demokratike në një bunker privat. Komisioni fton të gjithë demokratët në Shqipëri që të bashkojnë në protestën paqësore të 8 janarit para selisë Partisë Demokratike me moton jo bunkeri pengut, por shtëpi e demokratëve. Mbështetësit e Berishës vërejnë se vetëm kjo është rruga për rikthimin e selisë Partisë Demokratike në shtëpinë e lirisë së demokratëve dhe simbolin e shpresës për mbar shqiptarët. Mirpo, Lulzim Basha zgjodhi që ta shpërfill ultimatumin e Sali Berishës për të larguar nga selia e partisë. Ndërsa afati skadon sot, ai vjoj punën si zakonisht në zyrën e ti. Ndërsa sekretari I përgjithshëm Gazmend Bardhi mohoi që selia të jetë blinduar duke akuzuar nga ana tjetër Berishën se po kërkon të sulmoj Partinë Demokratike. Sot skadon afati që Sali Berisha e mbështetësit e tij kanë vendosur Lulzim Bashës për të larguar nga zyra e kryetarit të Partisë Demokratike. Por vetë Basha nuk njeh asnjë lëvizje apo ultimatum Sali Berishës, e në orën 10, si zakonisht, ai kanë gjetur shkallët e selisë Partisë Demokratike. Siç ka ndodhur këto ditë, dera kryesore hapet vetëm për Lulzim Bashën e Gazmend Bardhin, ndërsa të tjerët duhet hyjnë nga dera anësore. Por si pas sekretarit përgjithshëm në Partinë Demokratike po kryen vetëm punime mirëmbajtje, duke hedhur poshtë akuza se selia po blindohet në prag të protestës së 8 janarit. Bardhi ka sqaruar edhe pse nuk u lejuan të hynë në seli 5 deputetët që mbështesin Sali Berishën.
Pse sot kanë hyrë me 10 njerëz në selinë e Partisë Demokratike, deputet të saj, por nuk është lejuar të hyjë deputeti i Partisë Demokratike Flamur Noka. Edmond Spao, Luçan, e kemi ndjekur. Sepse nëse ti vjen, patjetër, nëse ti vjen tek dera ndërkohë që nuk njofton, njoftoi kë? Administratën e Partisë Demokratike. Por Bardhi ka artikuluar akuzat ashpra ndaj Berishës, i cili sipas tij shoqërohet me trafikant. Nuk mund të jetë vend strehim për trafikantë të drogës që kërkohen në Britaninë e Madhe, por që në mënyrën më të çuditshme të mundshme shfaqen përkrah ali Berishës në shëtitje turistike në selinë qendrore të Partisë Demokratike. Numri 2 i PD-s ndërkaq ka deklaruar se Sali Berisha në 8 janar synon të sulmojë selinë e Partisë Demokratike. Dhe asnjë person që nxit dhunë apo nxit akte dhune në godinën e demokratëve nuk do t'i arrijë dot qëllimin e tij. Absurdi më i madh i gjithë lëvizjes së Sali Berishës ishte që e nisi betejën për të forcuar Partinë Demokratike që të rrëzojë Edi Ramën dhe është duke mbyllur betejën me protest kundër Partisë Demokratike në oborrin e Partisë Demokratike. Prej kuvendit të 18 dhjetorit, Lulzim Basha ka deklaruar se Partia Demokratike është ndarë nga Sali Berisha e nuk ka më kthim pas. Pra, afati i ultimatumit të Sali Berishës po skadon. Gjithë do të thotë se pas 3 ditësh do të kemi protestën e emëruar prej ti apo prej grupit të foltores, si shuhet. Ne do të lidhemi në këto momente me zotin Aldo Bumçi, ish deputeti i Partisë Demokratike, antar i komisionit për rithemelimin e partisë. Zoti Bumçi, mi mbroma, Basha nuk dorëzohet. Çfarë ndodh atëherë me 8 janar? Nuk dorëzohet ai. Ajo që ndodh me 8 janar është zbatimi i vendimit të 4.446 delegatëve që votuan në Air Albania, në një proces të jashtëzakonshëm politik që nuk e ka parë Shqipëria, në fakt, përveç themelimit PD-s në vitet 90, ky është një proces politik i jashtëzakonshëm. Në 3 muaj opozita u ringrit në këmbë, u ringrit qytet në qytet dhe pasaj kulmoi në 11 dhjetor në Air Albania. Aty zoti Basha u shkarkua dhe ky vendim ju nënshtrua votimit antarësisë ku votuan gati 44.000 antarë në gjithë Shqipërinë për të miratuar shkarkimin e zotit Basha. Dhe ai nuk dorëzohet, partia... ai vazhdon të rinë në seli, ju do të shkoni të protestoni dhe ai përsëri nuk po dorëzohet. Është shumë e thjeshtë të jesh kryetar, duhet të të njohin të tjerët. Nuk mund të jesh kryetar se ti thua jam kryetar, të tjerët thon po ti je kryetari ynë. Kërkon që të njohin antarët. Dhe 90%, mos them më shumë, e antarëve të Partisë Demokratike nuk e njohin më për kryetar dhe nuk mundet që një pakicë, sepse në asnjë vend nuk mund të ndodhi kjo, përveç diktaturave, ku një pakicë sundon gjithë popullin, nuk mundet që një pakicë të imponohet 90% të partisë saj. Pra ju do të protestoni në datën 8 janar për teselia e Partisë Demokratike, që do të thotë se... Do hapim dyert, dritaret, zyrat dhe do filloj funksionimi normal i Partisë Demokratike nga selia e saj, nga shtëpia e saj. Do t'i hapni, do me thënë, do të përdorni forcën sepse ata vetë nuk i hapin. Do të protestoni... Po? Po. Jo, do të protestoni të selia e partisë dhe pastaj të godina e kryeministrisë të paktën kështu është bërë ditur. Kjo do të thotë që nuk do të qëndroni tek selia e partisë apo do të hyni dhe pastaj do të shkoni tek qeveria. Ne e kemi thirr protestën për zbatuar vendimin e antarësisë dhe në momentin që opozita është në këmbë, ajo patjetër është opozitë kundër Edi Ramës. Dhe jo si opozita e sotme, që foli për masakrë zgjedhore dhe më pas njohu kryeministin dhe parlamentin të dalë nga kjo masakrë zgjedhore, pa i vendosur një kush politik, pa bërë një protestë të vetme. Opozita është gjallë, opozita është në këmbë, e ringritën demokratët në këto 3 muaj të jashtëzakonshëm politik, dhe patjetër kjo është një opozitë kundër Edi Ramës, por kjo fillon me ndërtimin e PD-s një shtëpi të madhe, dhe projekti politik i zotit Berisha është ky. Prandaj dhe unë mbështes. Kjo janë aksione politik. Po. Kjo janë aksione të forta zoti Bumçi, pra hyrja në selinë e partisë, hapja e dyerve dhe dritarëve, ndërkohë që jeni në pritje dhe opinioni sigurisht është në pritje të proceseve gjyqësore, të çështjeve që Partia Demokratike, grupi juaj i ka çuar në gjykat, ashtu si dhe grupi tjetër në gjykat. Përse nuk prisni
që të jepet vendimi nga gjykata dhe pastaj ju të veproni mundësisht edhe me letrën e gjykatës në dorë. Nuk ka çështje në gjykatë, është depozitim formal i akteve për ndryshime statutore. Pra ne nuk kemi çështje në gjykatë e para. E dyta, nuk ka asgjë për të vendosur në gjykatë. 4.426 delegat dhe mbas një jave 44.000 antar kanë folur. Këta nuk e duan zotin Basha kryetar partie dhe nuk mund të jetë kryetar partie kur nuk e duan 44.000 antar. Ne kemi kutitë e votimit, ne kemi proces verbalet me emër, mbi emër, kartë identiteti, numër kartë identiteti dhe firmë dhe flet votimi. Si çdo proces politik që bëhet në Shqipëri. E kemi për kuvendin të Albania, emër, mbi emër, firmë, numër karte, vot. Kështu e kemi edhe për 44.000 antarët. Zoti Bumçi, Zoti Basha nuk është më kryetar partie, sepse kryetari je vetëm kur të duan antarët, nuk je kryetar sepse ti vetë deklarohesh kryetar. Ai ka pushuar se qeni kryetar, qofse Zoti Basha do të njohë vendimin e antarëve, patjetër ai në çdo moment mund ta njohë atë. Në një vend dispozicion fletat e votimit dhe gjithçka. Praktikisht ju paralajmëroni një protest të fortë, një zë të fortë në datën 8 janar, do të jetë një lajm i jashtëzakonshëm në fakt se në gjithë botën protestat fuqishme bëhen te dyert e qeverisë. Në Tiranë do të shohim një protestë te dyert e opozitës. Është një lajm i jashtëzakonshëm. Jo, nuk është kështu. Ky është lajmi për shpëtuar opozitën nga kapja e qeverisë, sepse e thash dhe një herë, flet për masakrën zgjedhore dhe nuk bën një protestë dhe nuk vjen një kusht dhe shuan opozitën. Kjo është opozitë e kapur nga qeveria, kjo është opozitë që e bën mbret Edi Ramën. Dhe duke shpëtuar opozitën, ne i rikthejmë shpresën vendit. Pse dolën demokratët aq shpejt? Patjetër, zoti Berisha është njëri që i ka frymzuar demokratët. Rrëzoi komunizmin. U ringrit në 97-ta. I futi shqiptarët NATO, liberalizoi vizat, rriti rroga, pensione. Por nuk është vetëm kjo që i nxori demokratët në çdo qytet. I nxori dhe zhgënjimi i madh me Lulzim Bashën. Faleminderit zoti Bumçi. Pra, ne fillojmë nga rregullimi i shtëpisë tonë, PD-ja shtëpi e madhe, një koalicion i madh për të rrëzuar Edi Ramën. Dhe Edi Rama e di këtë, prandaj po mbron dhe po mbështet Lulzim Bashën. Faleminderit zoti Bumçi për këtë lidhje të drejtë për drejtë me ne në Vizion Plus, ecim tej. Duke ju përgjigjur qytetarëve në rrjetet sociale, kryeministri Rama tha se këtë vit pret më shumë rezultate nga drejtësia, përfshirë edhe hetimin për skandalin e publikimit të pagave. Ai foli edhe për zhvillimet në kampin e opozitës duke e quajtur një situatë qesharake. Komunikimin e parë për vitin 2022 kryeministri Edi Rama zgjodhi t'ua dedikojë qytetarëve, duke dhënë përgjigje për pyetjet e tyre. Të interesuar për atë se çfarë do të prodhojë drejtësia e re gjatë këtij viti, Rama nxiti prokurorin që të vazhdojë me të njëjtën frymë për të ndëshkuar shkelësit e ligjit pa asnjë kompromis. Uroj shumë që të kemi akoma më shumë shenja të kësaj natyre pikërisht në sistemin e drejtësisë. As majtas, as djatas, vetëm drejt. Në mënyrë që të ndahet shabi nga sheqeri majtas, djatas e kudo tjetër. Dhe në mënyrë që politikat marri gjithmonë më shumë kredibilitetin që jep një integritet i cili nuk do tjetë kur i pacënushëm dhe i pacënuar nga fashëthemet, nga balta, nga lafet, nga poshërsit, nga maskarologu, i atyre që duan t'i nëzin gjithë dhe t'i tregojnë gjithë njësoj për të dukur pak më mirë vetë, por së do qoftë, kur faktet të ndajnë shumë shka, atyre edhe për balta do tjetë pak më vështirë që të ngjisë. Duke folur për hetime dhe ndëshkime, shefi qeverisë pret nga drejtësia rezultate për skandalin e pagave dhe ju rikujton dhe njerë bizneseve që kanë afat deri në datën 20 janar për të deklaruar të sakta rrogat e punojësve. Është dërguar një letër nga drejtoria e takimeve të gjitha atyre të cilët në deklarimin e pagave rezultojnë të dyshuar për një pasaktësi e cila fshe evazion dhe ju është kërkuar që të ndërhyjnë për ta vetë rregulluar deklarimin në 20 janar kur deklarohen pagat e punonjësve dhe ndërkohë ju është bërë qartë se letra do të shkojë të gjithë punonjësve të kompanisë apo të ndërmarrjes
kutatimet kanë vendosur një fokus veçantë për shkak mos përputhjesh në deklarim. Një koment të shkurtër Edi Rama e bëri dhe për situatën brenda Partisë Demokratike, ndërsa ironizoi pretendimet se në projektin e portit të Durrësit është i përfshirë Lulzim Basha. Të kushtojmë sa më shumë kohën që kemi dispozicion për një çështje që në seriozitetin e vet është aq shumë qesharake sa ajo që po përjeton sot opozita e zënë në kurtin e një kacafyti e besin kufon e grata dhe një kufon e në grata. Po Sham Demaj i referoj gjoja përfshirjes së gratës, bravës në ofertë multimiliarde për një tim e portit të ri. Kryeministri foli edhe për pandemin duke deklaruar se në ditët në vijim pritet një shtrëngim i masave për shkak të variantit Omikron. Ndërkohë 2022-shi do të jetë viti i kalimit të 95% të shërbimeve online dhe kjo periudhë sipas Ramës është lënë në dispozicion të qytetarëve që të mësohen dhe informohen për këtë gjë. Policia e Tiranës akuzoi në prokurori ish deputetin e opozitës Myslim Murizi. Ai akuzohet për pastrim parash dhe fshehje të pasurisë një shumë prej 60.000 eurosh. Murizi dyshohet se një pjesë të transakcioneve bankare të bëra në vitin 2019 mes kompanisë së tij dhe palëve të treta nuk i ka shënuar në formularin e dorëzuar pranë inspektoriatit të lartë të deklarimit të pasurive. Ky fakt sipas policisë ka ngritur dyshime se bëhet fjalë për para të pista. Pas këtij kallëzimi pritet që prokuroria të kalojë në filtr të gjithë pasurinë e ish-deputetit, ndërkohë që ky fundit mohon të ketë fshehur pasurinë dhe gjithçka e quan një sajes. Është rritur ndjeshëm numri i personave të infektuar me koronavirus në orët e fundit në Shqipëri. Ministria e Shëndetësisë bëri të ditur se 1236 qytetarë u konfirmuan pozitiv me COVID-19 pas kryerjes së afro 5700 testimeve. Vendin e parë me rastet e mban Tirana me rreth 580 të infektuar. Ndërkohë 4 vet humbën betejën me virusin. Viktimat janë të moshave nga 58 deri në 83 vjeç. Në spitalet COVID po marrin trajtim 107 pacient, nga të cilët 15 janë në gjendje më të rënduar. Rritja e rasteve, sipas mjekëve, lidhet me grumbullimet masive gjatë festave të ndërimit të viteve. Punonjësit e administratës, si dhe ata të dyqaneve, marketeve, duhet të paraqesin certifikatën e vaksinimit për të paraqitur në vendin e punës. Zëvendës Ministrja e Shëndetësisë sqaron se zbatimi i vendimit do të monitorohet nga Inspektorati Shëndetësor. Nga dita e djeshme ka hyrë në fuqi vendimi i Komitetit Teknik të Ekspertëve për çdo punonjës administrate. Marketi apo qendre tregtare duhet të paraqesë pranvurimeve njerëzore certifikatën e vaksinimit, testin PCR apo dëshminë se është shëruar nga COVID-19. Do të jetë Inspektoriati Shtetëror Shëndetësor kontrollori që do të mbikëqyrë secilin nga këto institucione për zbatimin e vendimit. Ditën e sotme ka filluar puna nga ana e gjithë Inspektoriati Shtetëror Shëndetësor në të gjithë Shqipërinë për të verifikuar pranë burimeve njerëzore për kryerjen e një nga këto të tre procedura. Duhet që të paraqesin të gjithë punonjës pranë qendrave të tyre të punës një nga dokumentat, së pari ose certifikatën e vaksinimit ose testin për PCR për ato personat që nuk kanë kryer vaksinimin dhe certifikatën e shërimit që lëshohet përsëri nga i Albania dhe ka një vlefshmëri deri në 6 muaj mbas datës së shërimit. Punonjësit nuk duhet të lejohen në punë për të kryer aktivitetin e tyre pa një nga këto dokumenta. Zëvendës Ministri Abraho sqaron se si do të procedohet nëse një subjekt nuk zbaton këtë vendim, si dhe kur do të ketë masa administrative. Por sot është e përcaktuar që në punë duhet të jenë punonjësit dhe duhet vazhdojnë aktivitetin e tyre vetëm duke pasur një nga këto tre dokumenta. Në rastet të mos zbatimit të këtyre, sigurisht do lihen detyra nga ana e Inspektoratit Shtetëror Shëndetësor dhe më tej nëse ato nuk do të realizohet, do të vendosin edhe masa administrative të janë të përcaktuar në ligjin për hapjen e sëmundjeve infektive. Vendimi i Komitetit Teknik të Ekspertëve i pakjavëve më parë u lakoh punonjësve të administratës apo qendrave tregtare që të vaksinohen. Sipas raportimeve të Ministrisë së Shëndetësisë, gjatë orëve të fundit janë kryer rreth 9000 vaksinime.
Daja i 35 vjeçarit që umbi jetën nga breshërit e plumbeve në lokalin në rrugën Don Bosco në Tiranë dyshohet se ishte shenjestra e atentatit. Tetuesve u kanë lindur dyshimet pikërisht për shkak të shkuarës së 41 vjeçarit Edmond Troy, i cili ka qenë i akuzuar për trafik droge në Itali, ndërkohë mësohet se katër të plagosurit e kanë kaluar rrezikun për jetën. Zbulohen detajet e reja në lidhje me masakrën në Don Bosco, ku mbeti i vrarë Erion Çela dhe u plagosën 4 persona. Sipas burimeve, dyshohet se objektivi i atentatit ishte daja i viktimës Edmond Troy, i akuzuar në Itali për trafik droge. Por nuk përjashtohen asnjë pritje të tij, pasi ka dyshime të forta se autorët e kanë ndjekur 41 vjeçarin dhe kanë pritur momentin kur ky i fundit të ishte së bashku me dy vëllezërit Çela. Nga breshëria e Kalashnikovit mbetën të plagosur edhe miku i Troy, 46 vjeçari Arben Dani, si dhe Azbi Selimaj 19 vjeç, i cili ishte klienti ulur në tavolinë ngjitur dhe nuk ka asnjë lidhje me të përfshirët e tjerë në ngjarje. Dani kishte ardhur nga Durrësi për të takuar Edmond Troyn. Menaxheri i lokalit ka rrëfyer momentet e tmerrit nga breshëritë e plumbave. Ty kanë qenë 4-5 persona, më para kanë qenë me gratë e tyre, rreth 5 minuta më vonë kanë ikë gratë. Erdhi ambulanca ka kalu rreth 20 ca minuta, gati 30 minuta që ka qenë ushtara ku është në qitë afer, aja ka armës gjysore gati, kurse trupi pa jetë ka ngellë aty gati për rreth një orë ca. Katër të plagosurit, Blerim Çela, Azbi Selimaj, Arben Dani dhe Edmond Troy janë jashtë rrezikut për jetën në spitalin e traumës. Në vendngjarje policia nuk ka gjetur asnjë gëzhoj, të gjitha kanë mbetur në makinën e autorve. Policia ka marrë në pyetje 2 nga 4 të plagosurit që ndodhen në spitalin e traumës. Dëshmia e Arben Dani dhe Azbi Selimajt nuk i kanë ndihmuar hetuesit për të identifikuar autorët. Ata kanë thënë se nuk kanë mundur të shohin asgjë kur janë përballur me breshërinë e plumbave. Tre autorët e dyshuar kanë ardhur nga spitali i traumës drejt lokalit me një makinë tip Mercedes-Benz E-Class me targa AA125UK të vjedhura në Tiranë. Ata kanë qëlluar nga makina në lëvizje me breshëri Kalashnikovi në drejtim të tavolinës, ku ishte ulur Çela dhe personat e tjerë. Më pas janë larguar me shpejtësi nga vendi i ngjarjes. Dosja e trafikut të 119 kg kokain do të kalojë në prokurorinë e posaçme antikorrupsion. Hetuesit kanë të dhëna për një grup të strukturuar kriminal që ka organizuar trafikun me kontejneret me bananet e kompanisë së njohur gjerësisht me emrin Bana King. Prokurorët besojnë se ky mund të jetë një rast i përsëritur për të cilin po mblidhen prova dhe dëshmi. 119 kg kokainë që u gjet nga policia në një nga kontenierët në pronësi të firmës Ziko Sha, e njohur në treg me emrin Bana King, dyshohet se i përket një grupi të strukturuar kriminal që prej kohë shmerret me trafikun ndërkombëtar të drograve të forta. Aktualisht dosja ndodhet në prokurorinë e Tiranës, por hetimet paraprake kanë zbuluar se në këtë trafik janë të përfshirë një grupi strukturuar, ndaj çështja pritet i kaloi prokurorisë së posaçme. SPAK, institucioni i cili ka hetuar dhe goditur edhe më herët kompani të tjera bananesh, pritet që të veprojë dhe të zbërthejë aktivitetin e dyshuar të Bana King, një kompani që sjell banane në Shqipëri, por që në ngarkesat e saj është futur edhe kokainë në sasi të mëdha. Lënda narkotike vjen nga Amerika Latine dhe sillet në Shqipëri, më pas bëhet shpërndarja drejt vendeve të tjera të Europës. Më herët gjykata e Tiranës ka lënë burg menaxherin e kësaj kompanie, Marson Murataj, si dhe dy shoferët Hasan Saliaj dhe Gëzim Kalaja, të dyshuar për trafik droge në bashkëpunim. Ngjarja ka ndodhur në datën 28 dhjetor 2021, në orën 18:30. Shoferi Hasan Saliaj ka shkuar me një kamion në portin e Durrësit për të marrë kontenierin me banane. A i ka pretenduar se në Romanat 4 persona të maskuar i ka ndalë për para dhe njëri prej tyre ka kërcënuar me jetë që të mos flasë ose do t'i vriste familjen. Dërsa 3 persona të tjerë për 30 minuta kanë kontroluar kamionin dhe janë larguar pa marrë asgjë. Por hetuesit kanë dyshime të forta për faktin se nga kompania Bana King kjo ngjarje nuk u denoncua më njëherë. Shoferi ka sistemuar arkat me banane, ka mbyllur kamionin dhe ka njoftuar kolegët se i kishin shpuar ty gomat. Për t'i ardhur në ndihmë në Romanat ka shkuar shoferi tjetër Gëzim Kalaja. Pasi janë ndëruar gomat, Salia i ka çuar kamionin në kompani, ndërsa njoftimi i policisë është bërë vetëm një ditë më pas. Kur agentët kanë ndërhyrë, kanë zbuluar se në 7 arka ishin fshehur në pjesën e poshtme të tyre 100 pako me lëndë narkotike, me peshë totale 119 kg. Kontenieri me banane kishte mbritur nga Ekuadori në Itali, por autoritetet kishin konstatuar se i mungonte plumbçia.
Pasi e kanë ndërruar, kontenieri ka vjuar rrugën për në Shqipëri duke kaluar pas një problem skaneri në port. Banaking në pronësi të Trifon Murataj, kompania cila merret me tregtimin e bananeve, rezulton si pas hetimeve se është e përfshirë në trafikun e drogës, pasi u kapën 119 kg kokainë. Ndërkohë në portin e Durrësit, edhe pse droga e parë nuk u kap nga skanerat, dyshohet se në kontenierët që pritet vinë për llogari të Banaking të ketë sasi të tjera të drogës. Skenar ky i përsëritur edhe nga kompani të tjera. Dhe drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, Gledis Nano, ka thirrur sot drejtuesit të policisë së 12 qarqeve, me të cilët ka diskutuar mbi ngjarjet e fundit kriminale. Siguria, përplasje e bandave dhe lufta ndaj kultivimit të drogës kanë qenë në fokus të takimit, ndërsa drejtorët e qarqeve kanë raportuar për punën që kanë kryer. Nano i paralajmëroi varësit me largim nga detyra nëse nuk përmirësojnë parametrat e rendit dhe të sigurisë. Në takim është diskutuar edhe thellimi i hetimeve dhe bashkëpunimi me institucionet të tjera ligjzbatuese për zbardhjen e ngjarjeve kriminale, si dhe identifikimin dhe kapjen e autorëve. Për mira objekte që nuk është kryer ende, vlerësimi me 3% mund të përfitohet nga shtyrja e procesit. Ekspertët varejnë se qytetarët do të shmangin pagesat e larta, ndërsa shteti me këtë operacion mund dhe pritet të arketoj 25 milion euro. Shtyrja e fatit të rivlerësimit të pasurive të patundshme deri në qershor me një tarif 3% është një lajm i mirë për gjithë ata qytetarë që duan të japin vlerën e tregut pronës së tyre. Shoqata e ndërmjetësuesve të pasurive të patundshme thotë se janë 23.000 objekte në proces legalizimi që janë potencial përfitimi nga kjo tarife reduktuar, por jo vetëm. E para po flasim për rreth 20.000 aplikime që kanë qenë aplikime për rivlerësimin e pronave, të cilët ka qenë të pa përfunduara 100% në ASHK deri në fund të vitit. Gjithë njëndërkohë, fasha e dytë është mundësia që i jepet kujdo që ka në proces legalizimi, kemi qenë duke folur për rreth 23.000 aplikime, të cilët në momentin që pajisen me një certifikat pronësie nga janari deri në 3 aprill të 2022, patjetër që do të jepet mundësia të vendosin vlerën e tregut. Kërkesa nga ana individëve mbetet e lartë, por edhe qeveria është e interesuar pasi bëhet fjalë për një vlerë miliona euro që pritet të arkëtohet nga ky proces. Patjetër që po flasim për rreth 20-25 milion euro që do arkëtohen gjatë 2022 si për shkak të shtyrjes së afatit me 4 plus 3 muaj të procesit të rivlerësimit. Në të njëjtën kohë kjo ndihmon ekonominë. Ka pasur një kërkesë nga aktorët, të cilët akoma nuk kanë arritur dot edhe për arsye ekonomike të mund të rivlerësojnë apartamentin e tyre, të cilët kanë kërkuar rregullisht shtyrjen e këtij procesi. Por për të shmangur ndryshimet e shpeshta të afateve për këtë procedurë, shoqata e ndërmjetësuesve të pasurive të patundshme thotë se në bashkëpunim me Ministrinë e Financave po negociojnë për gjetjen e një formule të qëndrueshme për disa kategori pronash. Do të ishte e drejtë dhe e udhës që mos kishim më shtyrje çdo 2 muaj, çdo 6 muaj, jo po një vit, të krijonim dhe një qartësi për këdo i cili zotron një pasuri paluajshme, se si mund ta tregtohet dhe si mund të investohet në të njëjtën kohë. Kështu që patjetër do të ishte më e udhës kategorizimi i apartamenteve, sidomos nëse flasim 1960-2008, janë 48 vite prafërsisht, kështu që do të ishte më e udhës kategorizimi, futja e komponentëve fiskal, ligjet e amortizimit kontabël dhe këto do ndihmojnë që gjithë secili të mund të dinë në momentin që rivlerëson pronën vetë dhe mos prisë kur do dali 3% tjetër. Janë me mira banesa të ndërtuara para vitit 90, të cilat rezultojnë me një çmim minimal privatizimi. Nëse këto objekte do të shiten sot me vlerën e tregut, pronarët do duhet paguajnë një taksë të konsiderueshme në buxhet. Rivlerësimi shmang pikërisht këtë tarifë të lartë. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Veliaj, priti sot në një takim peshngjitësin Briken Calja, i cili u shpall nën kampion bote në dy garësh. Erion Veliaj dorëzoi sportistit medaljen e mirënjohjes. Briken Calja, nën kampioni i botës në dy garësh në peshngritje, u vlerësua nga Bashkia e Tiranës me çmimin e mirënjohjes pas rezultatit historik në Uzbekistan. Skuadra jone e peshngritjes është kthyer nga Uzbekistani me ndoshta rezultatet më të mira në 30 vitet e fundit. Brikeni është një krenari i jashtëzakonshme. Vllai ynë që është sot kampion bote, ti jesh më i miri në botë në një fushë, do të thotë që ke një përkushtim dhe një angazhim dhe një zell dhe një pasion të jashtëzakonshëm. Velia e nënvizoi gjithashtu se mbështetja ndaj sportit do të vijojë me qëllim masivizimin e tij. Ai njoftoi hapjen e 4 palestrave të reja edhe në zonën e kombinatit, edhe në zonën e Kodërkamzës, edhe në zonën e Saukut, edhe në zonën e Freskut ndajt. Ne do jemi të përgatitur me 4 palestra të reja, të cilat me shumë kënaqësi do donim të vinim në dispozicion
për një gjeneracionash dhe gocash që shofin brikenin në kandin krenarin evangjelin dhe thonë du të bëm si a i kur tritëm. Të dalmir me mësimet, merem shumë me sport, të jetoj një jetë shëndetshme dhe të pastër dhe të jemi dobishëm. Briken Çale u shpall nën kampion bote pasi triumfoi në dy garësh dhe rrëmbeu medaljen e argjendit. Përfunduam, ky ishte edicioni qendror i lajmeve për sot e mërkur 5 janar. Ju urojmë një mbrëmje të këndshme.